Edhe ju si stafi edhe ne jemi, po. Nuk ka nevoj për angazhime shtesë, ndoshta, o honorar. Në para se të shpallën zgjedhjet, nga Ministria e Financave veç në dhanë pëlqime dhe përpunësimin dhe avancimin e të punësuarve në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, gjithashtu në bazë të kodit zgjedhor kemi mundësi të angazhojmë edhe trupa ndihmës, të cilët janë të njëjtit prej administratës, kanë përvojë dhe veç kemi filluar të angazhohen për pjesën ku kemi nevojë për realizimin e suksesshme të procesit. Çfarë sa i përket afateve të partisë deri kur kanë afatet për dorëzuar ato që nevojiten për kandidatët për president, por edhe për listat zgjedhore? Siç e patet e sot, Komisioni Shtetëror Zgjedhor kishte një seancë ku e miratum edhe rregullorëm për mbledhjen e nënshkrimeve. Do me thënë, mbledhja e nënshkrimeve fillon më 23 shkurt dhe zgjat deri në 8 mars, deri ora 24, kur paraqitësi listës së kandidatëve për president, flasim për president, është grup zgjedhës, atëherë duhet të mlidhen më së paku 10.000 nënshkrime. Afati për dorëzimin e listave përfundimtar është deri më për kryetar shteti, është deri më 19 mars, deri ora 24, për deputet është deri në 2 prill, ora 24. Azhurimi deri tash nuk është tek ndonjë parti ka dorëzuar ndonjë. Jo, deri tash nuk kemi asnjë prej partive, as për president, as për listë. Por presidenti ende nuk ka filluar mbledhja e nënshkrimeve. Mirë, po kanë drejt me gjithsej me 30 nënshkrime nga ana e deputetëve. Mirë, po ende nuk kemi në Komisionin Shtetëror Zgjedhor nuk kemi dorëzuar asnjë farë kandidaturë.